O vlla, do vi çik se të lexojmë pak bukën e gojës. Vëlla, mund të thuash mirëmëngjes? Po thash, po nuk më dëgjove. Jo. Për po ti e thash dhe Linara dhe të Linara. Mua nuk më the, Linara ishte në Kinë, unë isha në... Ena, Hajde, drejt. kush është kjo? Erdh. Mama. Hajde. Andrea, rregullon mikrofonin. Kam këtu, më zemër, ja. Ja, ja. Vëlla është Bignemi, a është gjua. Jemi feni ju, mos e... Jemi edukatorë, sot. O, Ylli, basta! Ylli dhe Basta janë dy shok, ata lozin të dy tok. Teksti Big Mama, muzika Andrea, këndon Anduelito dhe Lirana Minara. Eliminara. Në stallën nuk është. Në stallën po. Kur basta? Po ndroni qikë se i kanë ardhë shokët. Po, udha, u që zakoni kemi gjithë në me se ty. Rregullo mikrofonin. Basta ka zarf. Po, krye fermera, po hajde ulu këtu më buri dhe, pse ri atje? Ha? E kam me vërtet. O, qa qëndrimi ka marrë, e? Jo, shumë mirë, nice, po hajde ulu këtu. Se jo, Më dhe më rërë punë. Hajde me ulu. Ulu këtu se do vi Basta, do ule tu, unë ty s'të shoh. Po unë tu të shoh. Kam. Ha? Të qovë kam, pa tjetër. Ma qo do na lodhet qafat e që se ti je shumë i gjatë. Ti Andrea ke edhe punë tjetër përveç fermës edhe përveç serës edhe asaj do sistemosh këto kam të krevatit e divanit. Të lutem mund të shkosh pak në Plevic, më duhen mentesha. Gjitha ti mundëson, ne thjesht po ta them që do ta. Ti mundëson agaj. Po Alo. O basta. Roba. Basta! E do jetë në tualet, ore. Po mund të jetë në tualet edhe edhe juve. Ma ai mund të jetë duke komunikuar me alienët, për shembull. Nuk i ndërryn dot. Po, këtu ke shtet. Po sepse ka një gjë që kupton njeriu. Big Mama ashtu si e kthyer ti, mund të nisësh një luftë reaktive. Me Liranën. Bërthamore. Po. Edhe Elinara gati për luftë. Randi. Okej. Erë basta. Jo, erdhi Ylli, po le t'ja thot. Një lloj, se po është ai. Është i gjatë. Mos u ai. ul si për kitarës. Kitara nuk është për të ulë, se fillo bytha të të bëj muzikë. Sa të ka po ty në herë? Po, Ti provoj po jam tjeta, ulur po. një herë tak, po muzikën e bën me bythë. Tik, tik, tik. A Linara, ta po të mungon. Të nderuar fermer. Ta ngojna për që të zarf. E besë sa mirë me mende. Okej, të Sigur nderuar të qoftë. fermer. Këtë javë buxheti që keni në dispozicion për shpenzimet e javës është 33.075 lekë. Buxheti i plot 9 persona herë 75 lekë dita për 7 ditë 47.250 lekë. Për këtë javë ju keni 70% buxhetit, pra 33.075 lekë. Me këtë shifër duhet të blini të gjitha ushqimet, artikuj për pastrimin e shtëpisë, artikuj për higjienën personale, të nevojshme për gjithë grupin dhe të mjaftueshme për gjithë javën. Agaj nuk do ju jap asnjë artikull tjetër për 7 ditë të ardhshme, përveç listës së kërkuar nga vetë ju. Ju lutem, shkruani sakt sasinë dhe totalin. Lista e plotë e artikujve duke ju referuar buxhetit duhet të plotësohet brenda 60 minutave, duke filluar nga ky moment dhe duhet të jeni të gjithë prezent, duke dhënë mendimet tuaja lidhur me listën e produkteve. Ju lutem, bëni llogaritjen e saktë dhe çdo shënim tjetër që doni të shtoni. Keni në fletë të bardhë, shikoni listën me vëmendje plot, sepse listën e merr Agaj, ai e rishikon dhe nëse e bërë gabime, ai do futet përsëri në shtëpi për të riparë. Në përfundim, pasi ta keni diskutuar dhe vendosur të gjithë bashkë, do ta dorëzoni sërish në Plevicë. Ju faleminderit Agaj. Unë kam menduar domethënë që nëse doni mund të merrni pjesë gjithë, por do doja që Unë jo, Eraldi, faleminderit. Linara, Andrea, Big Mama dhe Nenja të ishin pjesë e kësaj, duke marrë parasysh se çfarë duhet etj etj. Sistemoni me njëri tjetrin kush do shohë se ç'a mungon. Lavanderi, banjo dhe... 90% e gjanave mungojnë. Me të thonë drejtën, unë kisha një kërkesë, nuk e di, duke qenë që është, edhe që është, do të thonë është maj, tani kanë dalë edhe qershiat, na merrni edhe i kile qershiat. Pa ti. Në rast se s'ju prishin punë. Që? Ne? E, për 60 minuta e, duhet të dorëzohet, kështu që çohemi avash avash, e, filloni punën. E, ndërsa, pjesa tjetër, mund të kompensojë pak e, pun, punën e Linars. Ta pi qëto nisni ajo me detergjent e me sen edhe... Tash, Tashi, të shkruajmë. Ik mama, mama, Zjo, gjanat, e, e, gjanat që duhen, gjanat, pra merrni, Shkruajmë që nga ato ekstra këtu i stilo lartë desha. mos u zini, është shumë e rëndësishme, mos u zi. Ekstra qershi. Jo, mo jo. Prit unë më thash, dha, ti në- kemi këtu je. Trana, që s'ka aty trana. Mirë, mirë që po i shkoj, shkruaj çfarë. Merrni gjanat që duhen, elementare, qershijat. Do marrim vetëm këtu. O Eran, Eran, qershijat në rast se, Po, pra, po, po, po shkruajmë këtu që mos harrojmë. 60 minuta i kena prapë se po stresoni ka shumë. Jo, nuk Një ja- orë nuk është. të mjaftojnë. Nuk të mjaftojnë se mund të bëjmë... Kemi paguar ne 100 euro. Do hajmë trana, qershi, që ishte tjetër? Ekstra, që si, që s'janë ke lista. Okej. Që kemi në i gjë që, o, reçeli fikut. Është aty, janë lista. Po jo, dhe janë ato, edhe prisqe dhe gjëra ato kështu, ilaçi i rrobave. To, po do zgjedhim ato gjëra që janë më Qershi, trana, Tjera. qa tjetër, salca kemi, Erandi, qershia është në rast se, de. po shkruj ekstra, ekstra gjona që po na teproj buxhet, të dim që atë shtojmë. Prapë, po të na bëjmë mend. nuk lejohet nga ky moment deri në njoftim të dytë dalja jashtë. Okej. Ja. Shivi qika ka... E, Qa ka në i gjo ekstra, një sekundë. Qa ekstra? Pjesë është. Që si ka lista për shembull që na ka mungu. Vegetën, vegetën pjesë. Veget. Po. Vegeta. Jo, është vegeta aty. A është këtu? a? Unë them ekstra. Në fund, Erandi, shikojmë se ka që kishin dëshira. Ti ke dëshirë ekstra. Është kjo është dëshirë. Më dëgjoj. Vegeta është dëshirë? Si kena dhe Jo, luksin. ma i duro. Jo vegeta, nuk- o, e, më le t'ja shpjegoj. Po mirë, se është lista- po gjatë ndaj herë une. Lista e, po pra, s'është e keq. Lista ka shumë gjona. Po. Ato që si ka lista, Okej. që ne na nevojiten janë eks, quhen Për ekstra. shembull do akullore. Akullore. Do? Ej, sa va pa teori, sa va shumë praktikë. Në kullore kemi topë, në. Akullore shkrije. E marrë. Ta zë me zura një shembull çfarë. Po, një shkruaj atje një herë, mos ne letë. Atëherë, marrë. Po kena llogarit. Kemi miell? Dalë Po, bukë. jo, Mills. Marrë Një një kesë. bukë për të nisur ditën apo? Pastaj e zëmë adhë me të bërë bukë. Po kur do vi? Vinë tani ata, ndre. Okej, bukë s'kemi. Okej, bukë do shkush. Të dy këto. Dy këto, ja. A dalin dy buka? Jo, me sa një vakt, sa për një vakt. Qumsh vita, se Ka qumshti lopa që thotë. Pana për gatim vita. Pana. Pa na vynë, se mos nuk ka hiq. Lëre. Andrea, lëre një janë po. Në fund është bëj një Po. pyetje. Bëj sa një lek bën? pyetje anës. 75 lekë bën. Bëj një Mund të merrni nga një, nga dy. A, dy. Dy me... Edhe për me... Nuk kushtojnë edhe 1500 lekë Pana, për copë. jo, djathi bardh vita. Në fakt, marrë një dy pak. Nuk keni palesa buxhet për që mos u hapni shumë. Po djathi, apo s'mendon që duhet. Merrni, po mos u hapni ka 4, ka 7 si e keni zakon. Edhe cigare do. Djath për tost, 10 kilo kila. Jo. S'ka pse. Okej. Hiç mos me. Gjalp, Po. Gjalp po. Po, se s'ke Se s'kemi pak pak. 450 gram që kushton 5000 lekë. A Marr do e dy, marrësh eh, gjalpin. Dy me. dy. Okej, salcë korjol. Djath kaçkavall, Tashi djath kaçkavall për kështu më për makaronat me se me makaronat Sa janë është shumë kitja, të shife? lira. 13000 lekë. Më dëgjoni pak, makaronat janë të lira. Po. Ajo Bëj një pikë pyetje se djathi fund do e bëj. për makaronat është je, e, e bën të plot makaronin. Jam dakord, po është 13000 lekë ta bëjmë Djath një bebe, pyetje. djath bebe na Është duhet me marrë pikë pyetje. Ha, apo jo? Jo, S'dua, jo. s'kam ngrënë në një. Jo, jo. Reçel piku marrin, Po, marrin një na dy, duhet një tre, tre. se dy. Merr një Që gjë. të hajmë dhe një darkë ose një mëngjes gjithë me me ashtu një Ti kavanos. gatuan me vaj me gjëra, Maja ai për co bukë. bukë me gjalp me reçel. Maja për mëngjes. bukë. Sa të marrë? 272 copë. 20 me. Sa? 20 s'ka hiç e marrë. Pak, hiç, s'kan me. 20 me. 20 copë. Sa është? Sardele konserva. Majonez nuk kemi, që është e vërteta. Po merri një. Majonez, hani shumë ju, majonez, a? Majonez, një mustard. Jo, jo. Mustard ka? Se mustard Ka, është mirë. edhe dy. Shiko, shiko, ju për mustard. Ka, ka, Do me thënë, Një është pa qenë. e shëndetshme mustard. Po, një, po, s'është që në ma mirë se në qka vynë me pregadit një Po tavë, me pregadit me gjëra tjera. Po. Se sa sa dhe qaj me rrëvit bukën Njëra është gjysmë, majonez. Jo, mos merr, okej. Thjesht shif ke perimet ke gjonat. Mirë. Kur gjo s'ka? Miell sa ka? S'ka mill, dy keset ku kushin krejt, as gjys janë. Është me 20 kg. Më marrin me 20 kg. Po, po. Po ishim Po sa ham vetëm miell, se ishin morë miell se s'kishim që Po ani Po, pra, mjelli po. në, në, në të rije, mjelli është seni që na duhet për ditë zeza për... Kështu që... Nuk e dim sa buxhet mund të marrim javës tjetër, kështu që Ka mirë. zoris, e. Ta marrim 20, Po. se e kompensojmë për javën tjetër. Ne edhe kur kena pat, kena marrë ka 15 kg. Pitet tona, Po lëri, ori. Po që pitet e di. Po të kesh Pite, miell, merr dy. edhe Jo, jo, mirë. lëri një. Pite mos dum do të gjithë. Do ylli. Pitja Se është do, ekstra. pite do në edhe kashkavall, do edhe salciçe. Shikoni, kemi marrë, s'kemi marrë pite, Okej, e bëjmë jemi dobësuar. filet të pune, pune, unë. Filet të pule tona. File do Merr, merr. Filet të Nuk ke pule, qenë. më mi marrim tul viçi, e bëjmë Po. gjellra, e Po që të më vlla, të ham pak zgjellna, të ham Okej. përbunje, të ham... Salciçe, pule, derri, Koke. Jo, prosciutto, jo, pancetta tona, qofte tona, qofte tona. Qofte, Qofte tona, Qofte merr na se merr janë një- për darkë. një Mund dy bëjmë pak ne të ti për ti një jo të skuqme, po kështu aty ke barbecue, ne Se kena hallin për barbecue, ka ta frish me barbecue? me Dëgjo, nuk është puna me ushqy me mush barkun, është puna me e kalu ditën mirë. Një kile mish të Të bësh Sa është një kjo gjë që Dakor, Thuaj sa dakor. është mishi gry se janë Një kile qofte. mish grim bësh... Po qoftet sa janë? 300 lekë është. A, janë më të lira, që tash t'i bënim qef qoftet vetë. Aty bërë kështu po. Po qofte të janë marr një kile, mjafton më më? Një, po, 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 ka një me shko. Mish tule viçi, Një kile një ka kile. një kile, edhe ata e bëjmë copë za copë za kështu, bëjmë Ka. Edhe pulë, Mish një kile qingji. ka aq. Jo, pulë, të marr, të marr një dy pulë? Se në qoftë se kemi mishin e viçit, pse mos Sa e është bëjmë kilja? qofte? Pse mos e bëjmë Po, sa është kilja? Një pulë është 1000 është 11000 lekë. Shumë është. 11000 lekë është kuj Shumë. Shumë. Si mishi, lëre mos të llogarit. Shumë. Ma mirë me bo gjellë, sa Ma mirë, sa është kilja? Po logu do vjen 3000 lekë. Kile dhe pulë ma shtrejtë është. 3500 E, na, lekë, jo. 250 gram. 250 gram. E ke kilen e ke 14000 lekë. Për mua mos merr një shumë. 14000 lekë e Mos ke merr një kilen. pulë fare. Morët një kile mish të grirë, ja. Një kile ashtu. Espresso. Lëre pulën kemi Se zezën 7 type të parën rreth mal. Fileto pulës nuk është e shishme sa është një pulë. Jo. Që është Po, mirë, unë e 14000 lekë di. kilja e filetës. Sheqer, kemi sheqer. A kemi sheqer? Sheqer veç edhe që kjo është. Nali Shumë prit një poshtë sekund, atje. prit. pak. Duket se ka, është ajo e blujta. O, po ketchup pas kemi ketchup ne. Që Mustard ka, më thash. O, po pas kemi ketchup në mëzë. Edhe sheqer ka, dy kese. Edhe një kese tjetër. ka, sheqer ka? Ka, edhe që si qumë kështa vita të vogël, ka? Pa ka. Krëp s'ka, tjetër. Makarona nuk ka. Se levica na ka thonë. Sheqer sa ka qenë, mos është mirë, mirë. Jo, jo, ka, që kjo vlla, që kjo është sheqer. Sugar. Edhe kjo, dyja kanë sheqer. Tre. Janë tre pako, ke. Cëllën kafe, Andrea? E kuqe. Jo, merre poshtë, mos i merr nalt, se s'duhen nalt. Nalt janë të i marrë, më vlla. O, Nena, ja S'ka ty të poshtu. lutem, shtype që ka të susën e lavastoviljes e duhet. Makarona nuk kemi. Nuk kemi makarona. Gjon? Marr, sa të marr. Atë. Shtype atë susën e madhe këtej. Merr spaghetti edhe linguine. Bravo. Makarona. Ato që kemi, në tagliatelle kemi ato. Po që ku kemi edhe një ke. Për një drek. Makarona pako. Sa pako të E, marr? do sheqere. E një. Pak, po qa makarone që përcakton? Marr 6 edhe 2 nga 2. I ndajmë 2 spaghetti, 2 kështu tube, 2 linguine. Ja. Okej. Të bëj 6 këtuja. Dhe në klapa 2. Linguine. 2 po tjetra? Dy linguini, dy spaghetti edhe dy kështu tub, që është? Dy tub. Po tubi mos e ngatrojnë me pastiqë. Vogla, vogla. Okej. Mirë nisi? Salca për makarone? Një, Lëre. Niseshte? ka. Oriz? Jo, s'ka. S'ka oriz. Marrë. Po merr 2 kile. 2 kile. Po. Fasule ka? Ka. Vegeta? S'ka. Ka vegeta me. Sa të marrë? Shkruj vegeta plumë të madhe me. Po, që është më ekonomike. Po. Një qese të madhe. Në sa Vegeta plumë. pluhur. Oh shit. Që patë? Grace. Të hongri? Ja. a. Ja rosa grusht kështu. E vrave? Jo se vrava, veç e shtyva. Hap një dritaren. Vegeta O, jo, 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 pluhur, s'e ë? Jo, e ta rroba. Okej. Unë këto kanë qenë ditë, Thjerza? po tjera kanë të hapë. Uthull nuk ka. Uthull nuk ka. Të marrë sa, një? Hapi dritare, që s'ka problem. Hapi dritare, që s'ka problem. S'ka problem, hapi kanatet Vaj, dritare. vaj për skuqje s'ka farë. Vaj për skuqje, jo, a. Një, merr një. Uthull duhet, po si s'duhet. Një, një. Po, S'ka farë. po pa tjetër me uthulla është vend limoni. Vaj për dielli. Uthull, vaj, ulliri, vigji, vim. Jo, jo. Vaj lule dielli. Një, copë. Një apo dy? Po me një, se Një, mere. një sa që që të kemi në nda, të tjerë. Peshk ton, konserv, Jo, jo. misër, jo. Salcë Ton për merë se makarona. bëhen makaronat me ton. Salcë për makarona. Ton, Ta ngjëm. Ah, Peshk ton, konserv. Konserv mund të bëhen Një makarona. pako ka 6 sop, e cila është 75 lek. Merë, një ton. Se bëjmë po. Merë se bëhet spaghetti. Spaghetti, jo, Po, me- po pra, po pra, s'ka piru. Misër, jo, kam salcë për makarona. Po, Të marrë sa të marrë salcë për makarona. 4, 5, Kemi marrë 6 Shiko. pako makarona. Ajo që marri me kavanoza të mëdhenj është e për gjellë dhe për makarone, mirë është. Jo, salcë Ka. domate për gjellë, ka salcë për makarona. Marrim salcë për gjellë, marrim me domate për makarona. Kemi Merr 6 dy pako ashtu, dy makarona. kështu. Ne kemi 6 pako makarona. Po mi pra merr Me dy. 6 pako makarona u bëjmë dot me 2 shishe salcë. me 4 shishe salcë. Marr 4 edhe jemi okay, kupton. Po edhe një është aty. Po, salcë për makarona, 4. Mirë, po s'ka për të qarë. Salcë për domate. Duke di, a, Salcë del për një domate. kuti në ditë. Se Jo, jo. 80 Tash lekë, kur po ti bëhen që ato e domate? Me marrë 6. Po s'keni me bo për ditë do, asi, sa... gjelle. Makarona. Po flasim për makaronat, po flasim për gjellën. Salcë për domate. Sa të marrë për gjellë. Sa të marrë për një salcë në ditë? Një salcë. Në ditë. Për gjellë. 800 lekë është. Po, 800 lekë është një kështu, 80 lekë. Merri tri copa, mujna kur ta bojna gjellë me do për gjysë ato. Po, ajo salca që e të Ajo e koncentruar është më ekonomike. Për gjellë merr domate. një Rangu kemi kërpulla, Kemi. Mos me, ka për asë. ajvar, E varë s'ka. Po Një mos me, një. Ka një kavanoz. E, po mjaltë, ku o kemi? mjaltë o reçel. Reçel morëm, Po, sa O shumë reçel e mjaltë. Nuk Okej, e marr Nëse na dot. del e sapi e marr. Nuk e marr Qoftë dot, se. lëre. Krip, Bu cigare do. Krip merë se s- marr 5 pak, 1000 lekë e 5 pak, 220 lekë. Ato na i kanë sjellë sa po Qa më është? shkret mbaja kripën. E po, jo, i kanë bashkuar 2-3 bashkë. Merr dy. Krip. Po jo, më pesë pako janë shumë Andre. Alba na iku që është e vërteta. Jo, jo, mos merr pesë pako. Marr ja 3 copë. Tre, po. 3 copë 60 lekë. Vanilje sheqer, çaj mali, kemi çaj mali? Ma një Jo, lekë nuk kemi. Të marr një? Kuqe. Se Po, po. Se ai ha pi. Një copë. Po, vullo me çaj ajo. Jo, jo, çaj mali. Mali. Po, lene mos se të piku është me. Këto kamomil. Merë një sene tjera. Le çaj higjienike. Shif të lutem për çaj mali. Jo, nuk dua kamomil, jo, nuk marr. Mali, mali, jo, Çaj mali, ka? Ka. Jo, s'është është e vjetër. Çaj mali. Një është aq. Më dëgjoni më një sekond, bo vlla, pse jeni kështu më burri dhe? Më fal, pse jeni jo po pa lënë tjetrin me argumentu. Atë gjon, atë çajin e malit mund të heqësh një darkë ose një mëngjes. E di ti? Mirë pra, po. Po pra. Kur ke veç ti e ke pi çajin e malit, askush s'ka pi deri sot çaj mali. Kemi çaj ahet me bukë, më ne e kemi për mëngjes atë. Kemi madhe të tela. Vjet, më. Një herë e kom bo, jo që se kishim që ku e ke, se ke, që ku e ke. Po nuk është bo më se kemi qenë ke fakiri, kemi qenë... Mirë, po vë një. Okej, merrni. Po, e ke një pak, po për një javë të tërë më randi. Mirë, dakor. Kështu, tualetit ka, Ore ti nuk e kupton çfarë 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 po them unë çfarë thu ti. Okej. Kur ngel, duhet gjesh gjona që përshtaten edhe për këtë, edhe për atë. Edhe merri edhe... Se doni nuk e doni. Marri, po. Jo, unë s'kisha Po ka, ka, me qenë që s'ka Është i vjetër mama. Merri dy rruba për Është i më fshi, vjetër, dy i se shtina ka. i lajna në maqinë, dy i lajna, mos t'i zina mund të nxjerrë se është merr. Është një nga gjërat e vetme Lina, që të nuk prishet. përqendrohemi se jemi kanë ikur Se ke parë një viti, ke parë një Letra javë. higjienike kemi, okej? Letra për kuzhinë nuk ka, të marr dy apo tre. Sa? Dy merri. Se sa ma shumë ka, që është ma shumë i japim. Po. Letra për hundën, S'me do. letë për të pastruar, të marr dy copë, Po. se sot kjo që dy lënë Dy i lajna në maqinë, po. Këtuja. Po, i lajnë. Bilezijen, tamam, po. Dorza pastrimi, kemi dorza ABC? Ka, kuzhina nuk Letra ka. për në shka shumë. Po, nuk marr. Kuzhina nuk ka. Dorza për pastrim. Merë, Dorza guzhine janë tjera. Një Guzhine palë për për gatim, dorza gatimi. Po. Për gatim merr. Në fund atë brumin Për mos ta pastrim. zej vetëm femra. Ta bëjmë Sa dhe nevojë me meshkuj. marrë për pastrim me pastru kuzhinën me dorza. Jo, jo, guzhina. Për me gatu po. Tjetër, po me gatu Ka po them. tenxheret, për shembull unë i dua. Të marr një dorza Kur për kruaj pastrim. tenxheret, Të marr se një më janë palë bërë për po këtu, një thojnë palë për copa. banjo, në banjo keni dorza. Ka janë ja katër dorza që aty. Atë Kështu të që- marr Deri dy në palë. banjo ka. Merr për kuzhinë një palë të mëdha, të trasha. Okej. Sfungjer enësh duhet. Sungje, mm. sungje për enën, cop katër cop të marrin, nuk Edhe e cop e vlla, se katër. Edhe tel. Katër merr. Edhe tel. Shpresoj mos t'i hedhin e t'i bëjnë. Sungje për enën ke 40 lekë një. Po mos merr më shumicë se një javë është, apet vjen buxheti tjetër. Nuk keni një buxhet të madh. Nëse dy javë do të qatë shkuze. Kemi buxhet madhe. 70 Me këto sfida mund të marrë herës tjetër mund të marrësh 20. ka shumë lekë, them, jo. Përqind. Telenës, Nuk e telenës kam në atë kuptim. Sa janë Merri një dy për këtë javë. dy? Dy s'do, ku dalin dy me gocë? Dy shka? Dy tela. Dy tela dalin Për një për javë, bursë si po, s'hanë ata. Dy, detergjent për rroba me ngjyrë. Ja, A, vetëm pak, pluhur. po prit, prit, po, po pyet për me ngjyrë. Atëre, bëjmë të zezën që O, të lajmë zëre. edhe të bardhat edhe të, edhe të me ngjyra dhe të Po. zezat, vetëm një të zi. Ose një blu. Se mos marr një kuti pluhur. Po pra, po pluhuri është për të gjitha. Thash Po, një për gjitha, pluhur, po. një të zezë dhe një zbutës. Ashtu, po pra, Kaq. fiks. e. Do me thënë, detergjent për rroba të zeza, pluhuri, marrin një, Po, po, është 4 litra. një vetëm. Një muj 17 veta kena Po, po. Tre i kena pat me mund. Me pluhur, për rroba. vetëm një copë se s'ka fare. Zbutës për rroba dhe u duhet. Po, po. Edhe këtu një. Një, edhe një Detergjent për rroba me ngjyrë ta bëjmë pluhur. Po, shkruaj aty. Edhe cek janë, ndoj. Një. Një kuti, pluhur, po tani se masa e kupton atë për të bardha i me ngjyrë se ka. Jo, jo. Qa është kjo këtu? Detergjent për rroba të bardha. Atëherë i ndere, mos e shkruaj këtu, do ta shkruash këtë bardha se do keq kuptohem. Nuk të duhet, për me ngjyrë e ke shkruajtur atë, një të zezti. Atë do përdorim për rroba me ngjyrë. Kupton? Po edhe me ngjyrë, e përdorë detergjent për pluhurin. rroba me ngjyrë, dhe ajo për beta. E mos e i themi aty ta sqaroj E, një kuti, sqaroj e, aty se po brenda. po po ndjekën. Sqaroj brenda. Sapuni lëngshëm, do të thënë për duart aty? Ku? Të marrë Në tualet? Një. Po, kam Ka në tualet, s'ke shampo trupi s'ke. Këtë javë që. shampo trupi. s'ke. Vere ka shumë. Ilaç për lavasovilje. O, shyqyr, ilaç për lavasovilje. E, ba. Kemi. Ka, sa copa ka? Gogla? Ha. Kështu s'ka. Keni për lajtë. Gogla ko. Sa ka? Sos, së di sos, së më gjej, po që? Shtu. Po që kaq, edhe që kaq. E do marrë... Kryp s'ka në fakt. Do marrësh një pako. Jo, atë, ne në për dava sovini kemi 20 copë 8115 lekë. 85 copë ka 2420 lekë. Jo. Të marrim këtë 20 copëshin? Po. 20 larë e bënë? Po. Edhe grumbulloni shumë, pastaj la. Po, se e shlim me 5 Jo, e, me pesë si plata. puza e kom bush pra. You got that. Pra, më kësha rrë me lisë. Larës. Lëre, për momentin se ka. Detergjent për WC. S'ka fare. Asë një detergjent. Merë dy copë. Për WC? Nuk ka. Qa? Për ta lajt banjë. Dy Asë një copë. detergjent. Larës për dyshemen, nuk ka. S'ka. S'ka. Të marrim ty? Po se mjafton ta sistemoni një herë. Një copë. Ilaç larës. Një më një merë. S'kemi as me qatë lajt. Litër edhe. Po Cigare, keni dalë Të cigare? përdorin qik me ekonomi. E, po, Për një se on do dhe. të jem unë shtëpime, po. E. Ta bëj një. Një copë. Qa është? Për me lau dyshemen. Dyshemen. Po. Ka një kapak qitet, Një jo. kapak, jo komplet shisha. Okej. Ilaç për lavaman? Nuk ka fare. Një copë. Këtë ka një. Për Jo, larës enësh e kemi të kajoje. Ilaç për lavaman. Larës xhamës kemi portokall kështu? Po, a është të pasqyrja që edhe aty është. Okej. Larës enës nuk kemi. Të Jo. marrim, ca të marrim? Një. Dy copë, dy. Po një, që, sepse qa bëjnë këto, i lajmë me i laj, laç një herë, pastaj fusin aty dhe i lën aty, ku lajmë duart dhe ato bëjnë me cika. Një si një mat, lavastovilje. Një e lëm aty, një e lëm aty poshtë. Larës enës. Që s'kena me qatë lajt vetë. Po, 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 tenxheret e këto duhen patjetër aty. Shampo flokësh, bio s'ka. Jo, e kemi. Shampo trupi nuk kemi. Ca të marrim, një katër copë të marrim? Dy. Dy. Dy goca, dy ashtu. Dy. Një goca, një me shushe. Po s'na din aty dy ditë shkon e shumë, se lami na dy herë ditë. Po mos u lani. Antidjerë burra dhe Sa- grash. sa është- Në fakt unë për këtë kam. Unë edhe unë kam nevojë për antidjerës. Shampo trupit. 185 lekë kemi. Merë tre ha. Okej. Le, em, më fal, e lashte antidjerës burra dhe grash. Unë e kam Për nevojë. gra s'ka, Kam nevojë. për gra Një nuk për ka. burrë, një për meshkuj, lam aty. Edhe para lërini pasqyrës. aty sipër, një kështu një ashtu. Marrim një meshkull një burrë ashtu. Po, edhe lërini ke tualeti, ke WC-ja, përdorini të tëra aty. Dy. Dy, një kështu një ashtu. Dy. Ja bëjmë klapa, një plus, MF, shkruj. një plus një pa, një kështu një ashtu. Dy. Letra të lagura. Kemi, doni 1100 lekë për një të vjetra. Po s'kemi fare. Doni një dy që... Po pa tjetër, merri se kemi me heq grimin kollaj. Po, filas. Jo, e ka... Nuk e s'kemi. Pas dhëmësh nuk ka. Po. Po, pas dhëmës dhe marrë. Merë tre copë. U, që nga 5000 lekë. E, Tre cap. Furça dhëmbësh, unë kam për Edhe për këtë javë. po, Nuk doni furça dhëmbësh. jo. A i lari ku ato furçat që kishte kapë? Jo. Po? Shkum rroje. Ka shkum rroje? Kam, du. Ka, ka. A, ka Joel, shkumroj. Ka shkumroj se e di. Ka, biç. Ka, Bëri se nuk ka, vlla. Marrim një pak ose Sa bëjmë. më në herë, Se di, po, se më Ora ato furçat e dhani, lari ku dhe ja 4 5. Furçë se di, po, pastën e rrikut e majtë. Merrni një pastë, ose dy. Jo, jo, do më do marrim se rrim për tërë aty po. Bëri se të marr një pako, sa kisha, sa ka Një. pako. Po një pako Kam merë, bi kishte mbi 70 copë. se s'ka. Se as edhe unë s'ka ja mora bigut për herë të fundit. Pambuk për vesht, ka. aty, Jo, po. ato i lini dhe aty ku lahen, ato lagen, se marr vesh, qa po bëni. Qa? Line se... Linë të normal, ë? Ka, Furçë ka. dhëmbësh, ka. Vetëm pambuka Pambuk për pastrim fytyre. Ë? Ka? Jo, s'ka pambuka, he s'ka. Marrë dhe neve se edhe... Po. E keni nesë koncept aty, ë? Sa vajet, me tre me vjetën. e. 170 lekë. S'ka fare, pambuk. 170 euro. Dy, sa u dalin në në Dy, dy. Po merë dy copë, të jenë aty se s'ka, ka një javë që s'ka. Letër alumini? Ka, E sigurt që ka? ka. Dje unë diku. Edhe Qese kuzhine pelikola. Pelikola është ajo që hapet me rulon. për këtë javë ka. Okej. Qese kuzhine kemi. Ja, jo, tha, qese kuzhine. 30 metra janë për uh, koshat. Më të mëdha janë merri për koshat. Tre, jo, qese kuzhine. 30 litra. 30, u, qese kuzhine, s'na jo, jo, nuk dua. Qese të zeza, 30 litra edhe qese të zeza 110 litra. Tani, 30 litra nuk kemi, nuk e di, mos na tek banja, më duket, mos gaboj, po. Po jo më janë koshat e mëdhenj. Jo, te banja, më duket. Këtu normalisht janë Pa, po, ajo 60, 100 litra. Tre, janë ato qeset kështu që i hap. E voçka, po, të zezat më që ashtu. Ndërsa për të koshat na duhen Më shkru zeza. Më mirë të merr të mëdhaja. Po për të banja, ke? Për të banjë kur s'ka pat qese. Ka pasur, po nuk i vë njeri, ato të vogla që gjeta unë aty po, poshtë. Marrim një pako të Nuk i vogël. vendos njeri. Kanë vënë në një dy, si 110 kanë lira vënë. sa të marrim, vlla. 520 lekë kemi një pako. Marrim një sa. Po, ka dy t'i marrim. Po merri më një. Qa është ajo? S'deli? Qa ishte? Mendoj që ke dy Qeset kosha për dy bërlogit. janë 4 në ditë. 4 e 7 28. Qofse ajo ka 100 copë, S'ka 100 copë, fart 100 copë. Çfarë 100 copë mëre? sa copë ka pastaj? Nuk e di sa sa copë janë. 100 copë s'ka, ta garantoj. Sa metra është? Se thotë. Me litra është. Face easy. 100, 100 litra, 60 litra në varet çfarë është. Marrim janë dy? E, mos ne mund ta shtet. Okej. Mau, kilen që ne i fut për për besë. Qa o që dhe, ai çove deri në Po fund. po, çove deri në fund. Ishte vetëm molla. Moll? Dar, dar banane. Ai na thënë. Banane asaj le. Më fal, me moll bëhet dhe sallat në Po qofse po, e ke edhe dini. mollë ke këtu, jo? Kemi moll. Ke këtu mollë. Do të kanë të marrë një kile. Një kile është dy kokë. 1200 120 lekë. Janë dy kokra, një kile, tre kokra maksimumi. Jo, ne kemi Buk porositur. kemi. Sa të marrë? Të marrë një 3 kile. Po tre, bëj dy. Dy. Se e ndajmë në gjysmë. Po, e, Okej. janë, i, i do, e shtojmë po të na Pse dalin. është është Po e shtojmë po të na dalin më të shtojmë sa Po do. s'dele ose çdo mbetje që bën këtu, e e bën cigare mbetjen, nuk ka shans që të dali asgjë. E kupton, sa më pak të vesh këtu, aq më shumë cigare merr. e, Po Kjo të është. janë pak. Pse do ketë Në njeri? shtrydhë, doni tash apo jo? No. Portokall, Limona du. kemi ato natyral aty. Limon vendi vlla, të marrë një sa të marrë. Me gjys kile, 5 kokra, 10 kokra ti kemi për gatim pak. Një kile. Limon vendi një kile? Sikur na bëjnë e kokë të madhe kështu na thonë? Një, dy. Po e. Dy kile sa spinaq, big mama. Spinaq sa shkryte këtu qa marrë 2 kile? Dar banane, spinaq. Merr 2 kile. Jo, dy. Patate nuk kemi të marrë. sa- Patate, e, qepë. Fare, merë 4 Patate. kile po jo. Ose more- Kile, kile. Barbunja, barbunja marri, barbunja. Po. Barbunja është e e holla kështu e gjata ishte. Pa, bunjë, shabana më ba. Po, marrë një kile. Një kile. Bizele është 450 gram, është 170 lek. Dy Të kile. marr dy, Dy edhe kile. janë ë, dy. Frigoriferi janë ato. Po janë me ngrirje, ato që janë me ngrirje. Patëllxhan nuk ka nevojë se na bën Kena një se. tre ditë na bëhet një na bën një dy tre aty një dy Okej. ditë. Pale. Sa për shije, po. Po grumbulloj, e, duroj. Karot nuk kemi. Karota me. Karota Marr du. Tre kile. Sa është kile? 3 kile, është 100 lek kilja. Merr. Të marr një 3 kile. Po. Merr se karota është Për çdo gjë. Për kungull shtyhemi edhe një një javë dhjetë ditë. Kungull, mo, kungull Specie vina. shil kemi atje boll, ashtu si këtë të kuqi nuk e kemi, po që që se do një spec të kuqi kemi 3600 e kile, Po jo, që njëri kemi për një ne se shila marr një njësoj. kile. që ka një paket. Po lëre më që do për ne, pse 3600 lekë. Okej. E do Unë du speca, ka këtu speca. spec aty marrin po, një herë dy ditë ka aty spec. O, o Andrea, për mua mos merrni se ke, për derisa Biber ke të kuq, a këtu ke speca, shkruar? speci kuq, këtu speci jeshil aty. Një kile spec të kuq. Qep të thata nuk ka, 90 lekë kile, marr një 5 kile edhe. Jo, që 3 kile me. Kokër, kështu na ajo. Po, të më Sigurt je. Po, për një Se javë. tash u bëve sallata e shile dhe ham qep sallate, kupton? Qep taze i thoni, ato gjelbërat. Jo, jo, zama, këto më për gatim. Po për Të thatat, E thatë. jo taze. Të thata, qesët, e, qepët kafe, kokra. 4500 lekë bën tara 5. 4 kg. Domatet? Domatet dum. Të marrë nga 2 kg sa për kështu? Domatet dum për sallat, për të hongër një bukë. Ato janë në fundi nga mezi javës. E po, ke merr 3 kg. Domate, po shkuj për sallat. Shkuj për sallat, Andrea, se ti bin për gjellë. Domat, po, domatet i kthejmë ne, duhen për sallat. Për sallat, do ta theksoj. Bravo, jo më thjesht për t'i ndihmu ato që do i blejnë. E mundësisht në qoftë se keni zëmërkall, do të ishte super fare. Kastravec nuk duam, sallat jeshile nuk duam, ullin 4, s'ka ulli. Ta një kile sa për kështu shpje, 3700 një kile një basket. Ë? Po ka më ullin duket. Ka ullin? Po ka parë ka, një basket, se ma kujtove nga basketa. Pa ka ullin një aty? Vetëm ulli kam frigorifer. Po. Është një... Basket. Një... A, jo s'pas, në më aty. Një basket. Një të fakiri, ma. E, furnizohemi nga fakiri, bëjmë kontrabandë. I japim ulli, marrim kafe. Bëjmë edhe pa ulli, se keni vaj ulliri këtu sa të duash. Ma një, një kile. Piperi zi? Po. Piperi zi merr një. Pako? Ose të marrë një apo dy? Dy. Dy pako. Dy pako. Piperi kuq? Ne. Kemi, më. Sa të marrë? Kemi piper. Është djegës. Një merë, se çdo gjellë po me piperi zi. Një. Majdanoz? Merë një. Një tufë me 5 lekësh, ose 50 lekë. Mos na harxho tash me këto gjonat e shtrenjta, e kupto, kalo ke gjonat e lira. Hajde. Kanell. Kanell. Kanell kemi, a gjatë do bëjmë ne u këputëm, ne s'po morim moll, do morim kanell. Rigona ka që një paqetë. Rigon kemi, më duket. Më duket se kemi, po e Po, se kisha të një te mendje. Po, po pse arritëm të cigaret se u banë, se Po, po, bëni hesap, tash. Të shti. Një sekond. Në qumin, okej. 75, 2, 75, 15, 75, 75, 15, e po, 150. Prit. 150, 500. Andrea. Janë në 1300, 900. O, prit se kemi dhe tranan. Kemi qershi. Po dhe, po s'ja din çmimin. 20 për 25, 50. në dhe. Trana e duhet që heqi mjesë të mirë. Tre mjesa. Vjemë se i bojën, mi thuj ti sa. 20 për 25, vlla. 20 shumëzim për 25, barazim 500. 500, e. Shkon ku bllokohet rruj? 500. 300. Tranaja nuk kushton 20 fare. 85, o, sa i bie, 70? Qa është e? 20 herë 85. 20 herë 5. Herë 85. 20 shumëzim për 85, 1700. 1700. Ku është? 1700. Pitjet tona e kemi lënë me pikë pyetje. Të marrim dy Qa për tranan? Për të e ke atë. Po s'ka çmim. E, po, po, do ta fusim dhe nuk është shumë Po, okej, po, po çfarë them se s'dim se ata ti mbledhim një herë këto dhe i shkruajmë pastaj taranan. Për mas, tranaja, 2 kile, qa, është mirë? Elinar, se ti e merr vesh nga tranaja? Apo 1 kile, apo 3? Sa është tranaja? Shive që i kësa ka shku në bursë, tranaja. Po do një kile e gjysë pak të kesh. Një kile gjysë për një mëngjes? Jo, jo. Për gjithë. E ranë, më bëj pak. 220 plus 150. Ta bëj shoku plako. Ne më më. Plus 150, për ç'ke edhe? 220 plus 150? Si? Plus. Bëj plus prapë. 800. Po. Plus. 1000. Plus. 1300. 9 plus 900. Ec, Plus 800. ec. Plus 1700. Plus 900. Plus 2450. Plus 2200. Po. Ka që? Sa është? 12.420. Do me thënë 124.200. 1420, në rregull. Vetëm e këta këtyre. Vazhdojmë te kjo pjesa tjetër këtu. Prit ta shkruaj këtu, ma jepi çik ta shkruaj këtu. Jo, e kam shkruar këtu. Ja, po ja, ja. All right, okay, go. Shko te makarona, Qa kemi ma këtu, plako? 6, 96, 90 për 6. 90 shumëzim për 6, 540. 540, okej. Një sekundë tani, oriz kemi 400. Uthull kemi 2200. Vaj luledielli dielli 300. Peshk këto në 7500. Salcë për makarona 455. 455. 620. 620. 3 për 8. 24, pra. 220. Krip 60. Çaj mali 200. Letra kuzhine 12400, 12400. Lecka për të pastruar 2400, dorëza pastrimi 200 dhe 200. Atëherë, rad 520. 620. 300. 750. 620. 240. 260. 1240. Dhe 6040, më fal, 640. Sa bëj? 52 10. 5210. 5210. Vazhdojmë tjetra. Më fal, të levës janë 100. Detergjent për kjo për kuti pluhur nuk e dim sa mund të jetë kjo, për e llogarisim një kuti pluhur 13.000 lekë e llogarisim. 1300 e llogarisim. Detergjent për rrobat e zeza 1350, okej, katolik është 380 është zbutësi. Jam 815, 815 kjo e detergjent për WC është 800. Kjo është 230, kjo është 300, 385. 185. Për 3. Që është shamë për trupin. 555. 555. 3 5. 2 për 399. 78. 78? Që thua? Prit. 2, 399. Po. Për 2. Shumëzim për 2. 798. 798. Letrat e lagura 220. 3 për 490. 490 shumëzim për 3 parës 1470. Okej, 500. 170 për 2, sa i bi? 3, 4, 3. 170 shumëzim për 2 barës 340. 160, 520, 520, 10 e 40, 10 e 40, edhe 2 e 40. Eran, bëje 1450, 1450. 1300, 1300. 380, 380. plus 815, 815. 800, 800. 530, 530, 530. 555, 798, 98. 220, E 20. 1470, 70. 390, 160 1040 240. Sa? 10.148. 10.000 10.148. Okej. Dar 270 për 2. 270 Për 2. shumëzim për 2. 540. Po. Ky darë shumë, po e di unë, ja dartë jam mollë, zgjedhin. Ju keni dolën avej shumë. A mirë, okej. E qenë të darë. Ose merrni O dardhën. mollë o dartë, një nën mere. Molla është edhe për sallat, po. E po mollën mere. Atëherë, banane, banane kemi marrë 2 kg. 420. Jo, 440. O lake do ma bosh i kafe? Limon vendi 360. 360. 300. Është kjo spinaqi, është kjo 500, është patate. Një kilo barbunja 500 dhe kjo. Tash. Se marroj kjo? 300. Qa kene gjoti do? Mokador? 4 për 90, 27. Sa është? 4 shumëzim për 11, Jo, për 90. 4 për 90. 4 shumëzim për 90, baraz 360. 360. 18, 18, 300. Kena gjoti lake kështu që? Jo, vetëm fruta në morë më tepër. Fruta, ja. Domate 6, 600. 360, 360. Je që shit besoj e dini që është 15.000 lekë me një mund. Se kemi flet veç atë. Marrim qere kile, sa për Anduelin që edhe neve ta provojmë. Bëni një herë llogarit sa do kështu. Po edhe s'kam. Po, frutat janë Rab, 440. gjitha? Vazhdo, po Një sekond. 440. Plus 360. 3? 360. Po. 13.000. 1300 më falë. 340. 660. 360. 960. 265. 265. Që s'kishte fare pa gjashta. Sa? 4685. Po, s'është bëna aty plus? Nga po se kemi edhe. Vazhdo e ram plus. Ah, po. Atëherë, bëre plus. Atë shumë, e bëre plus. Po e kam bo plus, pritje. 10.148. 10 148. Plus. 500, më fal, 5210. 5210. Plus. 12420. 12420. Ah, hamam. Më fal. 32463, po s'kemi vonë tranan. Veç pak, se S'kemi vonë 32000 thua ti? 32463. Dhe imagjino këtu e kemi cink për cink vetëm ushqim se këtu ka 33000. E kupton? Pra, Të thash priz një herë se po. Një sekond tash. E rishikojmë dhe një herë. Pana për gatim, Një sekond. për mua Tranaja duhet. Me qa mund ta Anën e zëvendësojmë barkun e trana? boj. e bën panën, e bën me miell dhe me gjëra. Okej. Me qa mund ta zëvendësojmë trana, 500 plus. që është e lirë? Djathi bardh vita. Iqe me këtë. E që ta Kemi gjizë salcë kosi, djathi për këtë vit pushim. po. e bëjmë këtu po hedh pluset që na del në lista. Si pluset. Që i fshim? Që Qa fshim. fshim? Po pra qa heqim, që ti heqim nga kjo. Po. Gjalp, ky duhet se Gjalpi Një bone. duhet. Një Bëhe bone. një, bëhe një. Kos nuk kemi marrë. Ne jemi gjithë brima me, ka zonë me brima jemi. Ne sa mbyllim i brim dalin. Gjatë kaçkavall vlla 1313 Pse, more aty kishin seriozisht? Po, për... Po, se ky bënte makaronat, Dhe do pastat. me grana padana apo Po grana padana. Dhe mua më pëlqen shumë. Reçel fiku, Po mirë pse vishemi bukur ne kur s'kemi çaj. Reçel. Bëjmë dy. E kupton se ngopet Kush kjo. tha që vishemi bukur, ne po vishemi një herë nga kaq kohë, se po veshim jashtë. Si lo, veshim në kominoshe, Maja për tuta bukë, kaloroshe. Dhe më majoneza duhet, një paku kemi marrë majonezë, se s'ka, ketchupin e kam fshirë, miellin, miell kemi marrë 20 kg, duhet se, ë? Pite tona se kemi vënë. Po bëhe 15 kg miell. Nuk Për të pite duhen tona ato be pite, buk, tash pite gjitha tona, të miell. pite buk, Po, kina Na bo. bë Pite janë. Ki brum jena Kemi bo. po me dash se bëjmë me brum vetë. Po. Po bë ti focaccia mor zotni. Po, bëjmë focaccia. Bë ti focaccia, bëj focaccia të madhe aty ta hajmë gjithë javën. Po. E bën dhe vetë. Po shumë mirë, ti bë focaccia, ça? Okej. Qofte tona e tham, ja, ma, ja, tre pako. Mirë qofte të Se heqim atit. dot të vlla mish grirë, se heqim dot mish tul viçi, se heqim dot pula kemi marrë, e janë dy copë, dy pula. Edhe Qoftë se doni të bëni një Hiqe një pulën, barbecue, bëj ju barbecue me tre pako Ju thash që në fillim, hiqe pulën fare. Një ta marrim për shije, për tavë. Mere këtë javë, s'po hajmë javën tjetër të marrim. Mere, Lemi, hiqe hajmë, pulën, ke aty, ke kofsha pule që ngelen nga dje nga i... Po. Sot Okej, e marr, e vjen heqim, në pra. në në po ke ngrënë dy herë Okej. pulë Pra këtë javë. 2200. Pastaj ne ne kemi pula plot. 2200 në radhë. Si të doni, ë. Jo, po, Pula keni të gjalla dhe të ngordhura. Makare, makarona nuk kemi dot, niseshten nuk kemi dot. Oriz ka marrë 2 kile, vegeta pluhur, edhe këtë nuk kemi llogaritur, por gjithsesi. I kam bërë këtu. I ka bë. I ka bë prit një Ti ta. bësh me makinë llogaritse. Uthull e kemi marrë një që duhet se s'bën Pa. uthulla, për shembull, vaj lule diell e kemi marrë një, peshk ton konserv. Ajo është shumë e 7500 Po makaronat me çaj Po janë kemi 6 marrë. copë më 7500 lekë, bën një përshije me Ore makaronat me çfarë do i bësh? Me apo si Po, gjithmonë? atë çift tjetër. Se Okej, pra, nuk kemi pa, marrë pa, as pa. spec. Salcë për makarona kemi marrë, domate kemi marrë 4, 3, me përgjell. Shkojmë këtu te kripa, nuk e llogaris fare. Bënë dy Sa e për gjellë, marrë? sa janë ato? A janë shtrejta? Jo, më 80 lekë ke. Nuk ul gjonga e. Letra kuzhine kemi marrë dy copë për Një me. forca. Jo, më Një merë se jemi më pak, fshihemi më Nuk e pak, do kuptoj hajmë pse më si pak. përdorni ato picetat i kam parë, ju pash i kishit përdor për gota e mban mend Big Basta? Atje poshtë kishit vënë Po. sikur sikur kishit shtuar i organ me vën gotat. Me tonelat. Letra ishte. kuzhine një. Një të madhe. Dhe përdorini Dhe mirë përdoreni, kur mos e hap bukë, keq Për përdoreni. të fshirë kështu, jo për të fshirë tavolinën. Enë, po. Jo, fshin atë aty, fshije me leckën, mos fshi tavolinat me letër buke. Në Fshini fal, buzët. kolash, letra kuzhine, letra për hund s'kemi, lecka për të pastruar të kemi marrë dy copë, dorza pastrimi e kemi marrë një, sfungje për enë të kemi marrë katër, pesë, sa ishte. 20 lekë është, 40 lekë. Tele enësh kemi marrë dy, kuti për detergjent, okej, këtë. Detergjentin kemi marrë na një, nuk kemi çaj. E, i i i kur të thaj që... Ilaç për lodhë civile duhet se s'bën, okej. Detergjent për WC kemi marrë dy, ilaç lars për dyshemen kemi marrë një. Lars enës kemi marrë dy, shampo flokësh kështu trupi Një kemi marrë. tre. larës enësh, sepse kemi marrë dhe për lavastovilje dhe për lavaman. Pse dy? E, kjo e, bën shumë e për bulmet, dy tenxhere i ke kështu për dita. Një pra, të rrihen vetëm A për... di sa të gjere kënë ditë? Ka gjash herë e ke. Prandaj po Po, pra, them, Dy herë po, qumësht po i të dalë mbani vetëm për tenxheret del. Nëse plani dhe pjatat me detergjent nuk del. Se i, o lavastovilja o pjata. Shplajeni vetëm, jo Mere një. Një. Sa është? Porositi të tërë. 150 lekë është një më vlla. 150, 1500, dy detergjent, 300 lekë. 300 lekë. 3000. Ja, kështu, 1000 lek këtu, 1000 lek aty. Atje se kemi marrë gjona shtrenjta ne që na nderojnë, po të dim nga dy nga një. A Ja, që është ajo është shkret aty, shampo trupi kemi marrë. Merr dy, tre. ha. Mere Merr dy. Marrë dy. Kush e ka trupin me lesh, të lahet me shampo koke. Më, më fal pak, bëja për 2, 2% 85. Sa? 2% 85. 185 shumëzim për 2 barazim 370. Okej, 300. Antidjersën këtë e duam e morëm, po, letrat e lagura kemi marrë dy copë, pas dhëmbësh kemi marrë tre. Letrat lagë me fut një. Për një javë. Letrat e lagura. Po një Një. lekë kemi. po. Sa? 1000 lekë. Po, Një paketë cigare, gjysmë paketë, e çet, hajde. 10 cigare, bje, 7 Po. cigare. 1000 lek, 1000 lek, kështu, se Shtatë ça kupton, cigare ne na s'kemi dha marrë, ne Gai, më mo. të lirat kemi marrë, ke të gjitha. 1100. Pas dhëmbësh kemi marrë 3, furça dhëmbësh kemi vënë, brisë që kemi marrë një pako, Pas merit fytyrë 2. Mos u rruni këtë javë. Jo, mos, ja duhet, duhet. Qese të Imagjino mos u rruni me 70%. Imagjino 70% që i sa pare kemi pasur. Banane kemi marrë 2 kile. S'ka menu njeri për krye Limon fermerin vendi tjetër. kemi marrë 2 kile, spinaq, patate, këto janë perime vlla që duhen. Nuk ke ça heq fare këtu te këto. Llogaritë me këto. Një minutë, Heq ato ato patatet, sa kile ke marrë? 4. Po duhen me zemër, ato i ha të skuqura, i ha të tave, i ha. Spinaq, një kile. S'do bëjmë një byrek në këtë javë, për shembull? Të Një bësh. supe bën ajo, për shembull, një Da. byrek e bën. Sa lekë është kila Byrek spinaq? këtë javë, he, e qeni, jemi dumë të 150 lekë, më vlla. Po bëj supa më zemër, Po dy herë supa, supa, po, bëj po supë thëm me gjellë me spinaq. spanak, E, pro, supë. e, për, e përzien supën me të gjitha, nuk e bën vetëm me 150 spinaq. lekë, do ta heqim një kile të bëjmë një kile spinaq. Po çfarë? çfarë? Sa më spanaqi? 150 E lekë. për lebre spanaqi, se në qëndeshëm. Durat lëri, nuk kemi barbunja kemi marrë një kile, bizet ka Një kile kemi marrë barbunja? Ka një, Po, patëllxhan kemi marrë se thash 2-3 në javë i Dakor. bën ajo atje. E më kupton një kile i vëndojmë karota, i vëndojmë pak... Kemi marrë vetëm një kile Po spinaq. gjithmonë ajo ne i themi I të që uli. specin e Po, kuq ja, dhe kjo lutem. përzihet. E do pa tjetër atë Po e specin bën e kuq. specin e kuq, se e Po shton the në se the gjellë. kam speca këtu. Jo, e kam të jeshil të verdhë, kam Po atje. hidhi kështu pluhur. Heke, mare, mama. heke specin. Heke. Po jo me jo se duhet po lërë. Po hidhe pluhur speci kuq. Ku përderisa ke jeshilin hidhi pluhur spec të kuq. Ke pluhur spec kuq. E marrim një kile se nuk na... Sa lekë është kilja? 3600 lekë është. Sa? 3000. E Një paket, bravo, po është është një gjithë ajo, paket. pra shumë e shtrenjtë. Është një paket. Hiqe. Një paket. Nuk të dëmton gjëta, nuk të bën kajde, je spec të kuq për shije. 3600. Është luks 3600 lekë. Cigare marrë ato. E, kur s'ke po, po. cigare mas ne ti. Ale ti tash ti gati 4 që. kile, 3 po unë e shtyta këtë javë. me- Hajde, hajde, ha. Kastravec se saltiqi dhe ullin, jo, hudrë kemi marrë një kile. Gjys kile udhra më dha, që është u qelbëm dje. Po, gjys kile. se- Dhe e tre kësaj bje, 350 2 sa i bje, valla. 180. 360 pjesëtim për 2 baraz me 180. Çudi s'ka mbjell hudhër. Tu nuk janë mbjell shumë gjëra. Se po, kur vije s'kan qep, qenë, ka mbjell janë, edhe kanë hudhër. kapur, kanë mbjell. Ato duheshin të gjitha të mirat. sikur. Venja 2 kile lajthi, apo kemi në Okej. Kaq. Bëni... Tani të lutem, dhe një herë e randë shpejt e 2200. 2002, prit. 2200. Vazhdo. Jo, si 2000, më falë. Në totalin Më falë. Po pse s'bën këto? Totali, Më thuj Jo, po totali. duhet, do, duhet këtu ja, se kemi bërë ndryshime, lëre këtu. Po totalin e minus këto boni. Minus ato. Ma jep totalin. Dhe Minus heqe. këto, sa ajo që këtu me Totalin, janë. totalin Të më jep. gjitha. Atëherë, më falë. Andrea, më jep totalin. Po. Se si e kam këtu, ja, se ku do nxjerr totalin këtu. 220, vlla, shty, va- vazhdo na e para. 220 Vazhdo na e para, bëre 0. Po. 220. 500 plus plus 500 plus 600 plus 800 plus 1700 plus 900 plus 1100 edhe plus 1350. Okej. 7170. Pra 50.000 lekë minus të te faqja e parë, domethënë që më pak se rradha e parë. Ta heqte. Ato tullën viçit e kemi, e kemi domosdoshme apo Tuliviçi Po s'kemi, se s'kemi asnjë lloj tjetër mishi. Tuliviçit merret dhe bëhet Edhe një kile është vetëm. Nuk Jo hahet. tule, po kemi marrë një kile. Vazhdo. 540. Më fal, në, më fal. 940. Janë 7 ditë. Po. Ja. Jemi gjitha 940. veta. E bërë 940. Po. 220. 500. Po. Ë, 520. Po. 750. Po. 860. 260. 620. Po. Një sekond. 260, Po. 720, Jo. 640. 640. Po, 640 bërë. Të fundit? Më jep dhe herë. Okej. Më jep dhe herë. Vazhdo. 940. 940. 500. Po. 220. 300. 750. 860. 260. 860. E në 400. 5090. 5, këtu s'ka në diferencë të madhe, po do ta, më duhet ta bëj. 5000 e? 90. 50 90. A, më fal, 50 90. 50 90. Atëherë. Vazhdojmë te tjetra. Të 1450. 1300. 380. 815. 10, 30. 1030, domethënë. 300. 370. 798. 110. E bërë 110? Po. Okej. 1470. 390. 160. 10, 40. 240. Sa është totali? 9853. 9853. 20.000 lekë. Vazhdojmë këtu. 440. 660. 1340. 300. 960. 380. Dhe 65. 4145. 4145. Një 5-6.000 lekë edhe këtë. Okej. Tani, plus. Aty ku je. Mm. Aty ku je, plus be. Po. Be edhe një plus, e be. Po, po. 9853. 5, 3. Po. Plus. 5090. 90. Po. Dhe 7170. 26258. 26258. Të lutem, më bëj 33075. Po. Minus. Minus. Po. 2000, më fal, 26258. 26 258. 26 58 26 258. 258. Baraz 6817. 6800 17. 17. Ëm Sa po? 6800 E bë, më fal pak. Po më se bëj. Gati 70.000 lekë hanë. Gati 70.000 lekë. Po. 6000 bëhet pjesëtim për sa 3600 lekë. Bëhet pjesëtim për 3600 lekë. 360, a. 18 pikë 936 111 Gati dy pakete, se 36 bëjnë 72. 9 herë 2 bëjnë 18. Po. Jemi 9 vetë. Pjesën e mbetur do i themi cigare. Po. Trana Po, s'kemi fut. Kemi këto këtu. Po. Trana jo. S'kemi fut trana, s'kemi fut qershia. Po nuk kemi mundësi tash i për qershia. Trana ja du. Për qershia Mos më thoni them. më ta shtrydhim se nuk kam ku ta shtrydh. Na bie na një paket. Mund të heqësh një pako makarone? Që nxjerr? 1000 lekë, sa është një pako makarone? Apo 5000 lekë? Ose dy pako makarone. Dy pako makarone nëse do të marrësh trana. Ta zë. Duhen trana. 100 lekë më e ke, 90 lekë e ke. Ja hoqi një pako kështu 90 lekë. Ore trana si do e bëjmë se s'e kemi shkruajt. As qershiat? Po ta bëjmë pa qershi, pa tarana, këtë S'ka gjë. Po t- o o Bonëm pa pa zero, mund shim t'jem edhe zero. o o më falni. Se ishim shumë... Juve doni ta maroni buxhetin apo doni të diskutoni të gjejmë një zgjidhje. Të gjejmë një zgjidhje. Më dëgjo. Tarana s'ke për po një sekondë, se trana, po një sekondë. Trana e nuk është e shtrenjtë. Okej. Okej? E para. Mbaroj. Shkruaj tarana. E bëjmë këtu trana. Sa lekë kanë tepru? As i lek. As një lek. Unë cigare do. Juve ju vin paqeta kur t'ju kujtohet, e ne kur don t'ju fali, ju Sa- fali. nga sa paketa? Cigaret e mia nuk Kemi 68000 lekë që janë këto tepruara. Për Më cigare? fal. Qa pse bë kështu ti? Pse ne po e marrim Nuk kemi Paketat se e qa- tuaja? Nuk kemi ça marrim këtu. Këtu janë ja, shtrëmon. Jo se Po vlla, 68000 lekë kanë tepru për paketa? Po, ku- më fal, 68000 lekë, 4000 lekë po marr shembull është. nga dy paketa në ditë. Paketa, mbase. Nga dy paketa. Jo, më vlla. Është për 7 ditë dy paketa. No, është shumë pak. Shumë pak. pa. Ai Është shumë pak. Ju duhet kishit sistemu për shembull, në rast se do kishit thonë 3 4 paketa për kështu dhe kruqet do kishit po. Në rast se unë nuk edhe po më ecë fare paketën time, s'është problem. Por po them është është shumë pak. A morë cigare ti? kemi marrë shumë vlla. Pra ne, tranaja zëvendëson një gjë tjetër që kushton shumë më shumë, sepse është e lirë. Jepi, jepi zërë, s'kemi ç'a bëjmë. Kaq shke. Shkruja Big Moms, dy paketat e mia që kam unë. Shkruja ti more kështu. Të reja. A, a ke marrë ti të reja për vete? S'kam be unë një javë ditë s'kam. Unë si pijen këto, va jap, djesha mi ndajtën, mu merrni, se një pi unë ato. E ma ke S'është për dy paketa vlla, 68000 lekë janë. Është një paketë e gjysmë. E, Sa ban 3600 bani? e pjesë tim dy. Jo, nuk është pjesë tim dy herë. Prit pak më burr. Ose jo, është Ore i bëm o plak, çfarë je duke ngatërruar? Një sekond, bëj kështu, 3660. Pjesë tim dy parës, plus. Po, çfarë të fol më burr. Merrni shumën që ju teprojnë 68.000 pjesëtim. lekë. Edhe me sa është 3600 Tre lekë paketa paketa. i takon, me, me, dy të, me një e gjysë tëndër, një e gjysë të Big Mamës, tre paketa nuk merr paket, do marrë të rera. Në, një pa, në tre paketa janë 10.000 e ca lek. 10.000 e ca lek me marrë të rera. 10, 11.000 lek, 12.000. Andrea Karagongu Andrea, marrësh shkon shpejt ta dorëzoj. Si shkoi? Po çfarë të mbaroj vlla, për mua merre vlla, na urdhë. E kupton, duhet të ndajmë pjesën e asaj. Ti thua nuk dua paketa për të javën. Jo, nuk du paket. Atëre, tre paketa vlla, e kupton ku jam duke dal 3 për 360, 10800 lek, Ferrera, i bie me marr Big Mama, e Po kupton? ti marrë sa paketa? Le ta Tre, marrë. tre paketa të reja, Jo, pjesë. i bie me marr sepse nëse marrin në një paketë e gjysmë, është tamam, as do marrë cigare, do marrë Ferrera. Po. E O, kupton? këta atë do marrë. Hajde, pra. Nuk marrë. Ai shkruaj, shkruaj. Paketa, sa paketa i bie? Ferrera, një sekond. Po pjesën e mbetur më vlla, e kupton, në një paketë janë 68170 lek. Shkryt të remit edhe To, fal i Po çfarë bën një orë? Çfarë të kështu? mbetur. Po një orë, po i... Një orë, sepse buxheti është për tongër. A kupton? Dhe u diskutu, ç'a? 10, 80. mint shkryt. Ha, mint? Po, të reja mint. Mint. E di Themi, se si e bën. Po mi ngatroj. Mint. Okej. Shumë Ti do ta bëje 60 e ca mijë lek, pjesëtim për sa veta jemi dhe Mos sa i më takojnë Big ngatro se e Mamës. bëm tjetër. Kaq. Cigare. Po, ashtu Tani bëj. Petra nuk ishte kjo? Cigare. Po jo pra, ja dha ai të Po, vetën. totali Ja, mbetur ja ishte japim kjo, vetë ai, vlla, që në janë rregull. nga një paketë e gjysmë. Një Totali paketë mbetur e është Unë gjysmë e këto jote, cigare një që i paketë bin e nuk i gjysmë. pi Elinar. Po pra Tani mera Petra ato shkruaj ti s'po 60. Po thej jo, që... jo, po thot për shumën. Po që e shkruajti dhe shumën të paketa. Shuma 68, pjesëtim për Pjesëtim 9. për 8 tash. se Bjere na këtu, duhet bjere t'ia një fal sekondë, Big Mamës. Anduel, ma jepi çik atë. Një sekondë. Se është shumë kollaj më bë. Pjesëtim Anduel 68000, sa është? Pjesëtim për 8. Ma jepi çik. 68170. 68000 e 6817. 1 7. Po. Çfarë doni? më? 68 pjesëtim për Sa veta jemi? 9. Baras del 7, 757. 757 pjesëtim, po themi, për 2, baras, 378. E kuptoni sa del? Jo, del. Jo, jo. Del. 378, pjesëtim për 2. Aduili do ja fali të vetën. 757 ka secili. 757 lek. Që i bie dy paketa e ca. Plota secili. Po qa tha ky? Jo, ai tha një paketë e gjys. Ka dy, tha. Na bie, jo, tha një paketë e gjys. Na bie. Po sa sa kam folë më? 757 është Një gjysë kam folë, jo, po jo. Jo, jo, mi pra. E kupton? Vete është Kështu tjetër. bëhet Ne na logjika. bie nga dy paketa. Të lutem, shpjegoja Angaj, paketat, aq paketa, bëj, bëj llogari sa paketa na takojnë gjithëve. Dhe paketat e mia, dhe Andrea. paketat e Big Mamës kthejnë në terera, pjesën tjetër na Andrea. na vjen aty. 757 për person janë ekstra, që do të thotë dikush cigare, dikush kështu, dikush ashtu. Se jam duke thënë, do me thënë, dy, Tashi- dy të mia cigare. Vajza, vajza, tani me që s'ka detergjenta Aq e... sa të na biri për Kështu? pjesëtimin. Pjesën time dhe Big Mamës kthejnë terera. Jo, jo, ideja është... Dëgjoj, ideja Andi, është me ulu sistemu çika shtëpi, ty. more, Jo, Me jam sistemu Me dalë jashtë lejohet. me sistemu çika. këto rroba, gjona, Sepse- me sistemu kështu, pastaj kur vin, Një sekond, nuk e kam i unë këtë fshet paketë. Problemi këtu që nuk i dihet çmimet e gjitha. valixhet, po çfarë hyn, rroba çfarë hyn. Mund të dalin, Jo, mund të bëjmë çmimi 360. Jo, jo, të të pjesëve të tjera. Çmimet. Nuk po flas për pjesë të tjera. Vegeta plur, ilaçi plur se kishim si çmime, e kupton? E, As të, e, 757 është ajo që ngelet për të nda.